Këta 8 libra i kanë 4.000 faqe. E ka zhvëllime po i dedikohen kryetarit të Mitrovicës Agim Bahtirit nga një publicist mërgimtar. Hysen Ibrahimi që e drejton shoqatën e shkrimtarëve dhe artisteve Papa Klementi 11 Albani në Suedi ka nisur shkrimin e tyre dhe 6 vëllime pritet të marrin fund para vitit të ri. Për mbledhja pa gëzuar e po kthese si kryetari Mitrovicës si pas ti para qëtë punën e madhe të Bahtirit. Pas hullumtimit maramens të arkivave për punën e kryetarit komunës Mitrovicës Agim Bahtirit, në duel se nuk një afton vetëm e një liber, arretëm të agrumbullojmë një brun prej 4.000 faqeve, të dolin 8 vepra me nga 500 faqe. E ideja për liber thot i ketë lindur kur mori vesh se ish kryetari degës së AKR-s tani në radhët e vetëvendosjes, luajti rol vendimtar që e shtratisa boletinit të varose në boletin e jo në vlorë të Shqipërisë. Ndërko që në 4.000 faqe përfshiet vetëm periuda pas angazhimit të Bahtirit në politikë. Transparenca e ti, pastaj kontributi e ti i tatimit të qytetarëve të shkon për interesin e ty në të shpenzot për interesin e qytetarit. Ibrahimi mohon të jetë ky libër i porositur, por që do të botohet me buxhetin e shoqatës dhe sponsorëve të ndryshëm. Kjo është një libër dokumentar, një libër publicistik, ku dëshmohet vetëm mbi bazën faktike të punës së tij. Libri voluminos pritet të publikohet në prill të vitit të ardhshëm. E vetë Bahtiri që aktualisht gjendet në Holandi tha klanit se këtë libër e sheh si një informim detal dhe të argumentuar për punën e tij në shërbim të qytetarëve. Ndërkohë Safet Kamberi që e drejton degën e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Donjet Bislimi që është asambleist i Partisë Demokratike të Kosovës nuk kanë dashur të komentojnë lidhur me botimin e librit për kryetarin e komunës. E Fehmi Ferati, dikur rivali Bahtirit, pikërisht nga radhët e vetëvendosjes ku tani bën pjesë ky fundit e ka përqeshur komunën se nuk ka para për barna me që tani po shpenzon në libra.